ora, bëhet gati për të dalë në mbrëmje. Zgjedh fustanin më të bukur. Këngëtarja Leonora Jakupi është shumë e dashur për audiencen. Ajo u bë pjesë e skenës në mur shumë të ri dhe gjithmonë ka qenë një ndër të preferuarat e publikut. Ajo vazhdon të jetë shumë aktive në rrjetet sociale me postime nga me të ndryshmet. Së fundmi, është duke i kaluar pushimet në një vend luksoz. Nga atje, ajo ka publikuar disa pamje, ku tregon se është bërë gati për të dalë në mbrëmje. E veshur me fustan të gjatë e me stil, Leonora po duket një zonjë e vërtit. Harroni të bëni subscribe kanalin Jule për më të rejat rreth showbizit.